Mimin cevsiz demir Serhat'la vlogundan. Okey, donna snadi pa ne posle Mimin cevse. Edhe... Sa do pa një vlog si që shifni, ka fillu vetëm. Shpesoj që këtë vlog të ta qëjt dhe në fund, gjithmonë. Sepse i kam nisë një 3-4 vlog gjë, po thjesht i kam lanë gjysë. Sepse... ose nuk kam qëmë pa, ose nuk... Nuk e di. Shifni ma një, si i ta jeme, do honë, përgjithmëria jeme, a shumë e thjeshtë. Edhe unë e quhem Nadje, ha buk, mund dalë, mund të ri, edhe nuk kam qa ka pita në ditën. Edhe për ne, kështë që sa që pësojmë që kam e ba në gjatë, sepse sot kam e dalë me kujt një punë në shkudet e banka, edhe kam e shkudet e banka, kam e shku në supermarket, edhe nështë e bejo në supermarket haut, atë e mas ditët, nuk e di ku kam e shku tjetër që kam e ba. Kështë që shof do hënë gjatë ditë, që të përbaj, ore është dëmojt për qerek. Une, duke që shof nuk me dalë për hangër, sepse nuk kam kohë, sepse po më banka dhe pak, atë e dhe në dësë kam kohë, sepse kam shku një vend, kam shku supermarket, edhe të është kem duhet mu për më shku dhejt e banka shpit e shpet, se që shqip një janë vesh, sepse isha pak më vënes, edhe më deshtë mu vesh. Edhe për kështu si duhet sa ma shpejt, të kejt është hem të kushin. Do të shofë hirtë në sa myllë banka, atëherë do të shofë që do të bajnë. Kështu që do t'ju njëftoj edhe juve, edhe sot do kalohë një ditë së bashko. Tu. Okej. Okej, li bashkojnë të ashtë. Okej, ndryshim planesh. Sot është e hane, edhe këto të dilin edhe të hane në kënë pushim. Edhe janë në hane nuk kënë pushim tanë, veç bankat. Edhe sot që është e hane, sot është banka e mëvën. O, sot e ma. Kjo që së nëmi t'i zhjyre tjetën veç më në ru, edhe me vazhdo më hangë bëkë qëtë. Edhe, vazhdojmë. Nga që tash, më duhet me i pi për shtëzënisja e vitamina. Edhe më duhet me i pi për shkak shtëzënis që i do në forës vepit edhe mu, edhe për nej. Edhe më duhet me i pi për shtë dit në atje. Para buket, mas buket, s'ka lidhja. Unë i pi gjithë mund mas buket, sepse s'pun t'i pi para vusë, sepse ma t'sarojnë. Shtë ma akurë apo më brasin. I don't know. Edhe kështu se i pi gjithë mund para buks. Bas buks. Okej, të është e. One, kam pun pak sa me ba. S'kam shumë një shumë shi venin. Edhe mra pa atje. Me pa ku përshkojtë dyqani. Edhe shi se na. Bye! Okej, uff. Të gëdës të. It's me again. Si që shifë një pëp me fustan e njëjtë si që isha Nadje. Përësi si të shëmë të bogatë për me shku në supermarket. Le të ashtë si që thash. Kam ba pun të shpis, pa në ku gjo interesantë, si e shiva venin edhe kuj vagash. Të ashtë në duhet për me që pa në këtu në zy. Bo. Të ashtë të pokërin flokët, të ashtë gjem njën. Se rraj këtë aftën gjithmonë hapë. Të gëjmu. Ok. Let's find a way where to leave the camera. Gregon të feskusa. Ok, nuk e di. Su duka me? Ok, sërë ishe të rëbëllu kamerën. Shpesit më zbëmin kamerën tok. Ta shte si që thash, të të përbëgat, sepse kamerë i së përbëgat. Nuk kamerë ba në gjatë malë, thjesht. Dhe t'lëj sytë, dhe kam t'i këtë qanta. I kam t'i këtë qanta. Për është që si kam marrë t'i me vidi. Ok, në vësh sytë... Në sytë, për që... Këtë nuk e flokti. Si që mund shifët, unë i kam flokt. E me kësi treta ma si pjestroj.
në male, sepse flokët e mi nuk janë kaq të drejta. Nuk janë kaq. Nuk janë kaq të drejta të flokët e mi, po zakonisht ku mi kisë më sa bohe më rinë. E drejta më rinë 2-3 ditë dhe të qa në më. Për në shumë pas në vëjmë i pjesu për ditë. Më të në kur je lahë më pa, ok, në bjenë shumë flokë, nuk e dje dhe ju më nësë për jo, po. Së ti sa më ndukët të kamra. Pra mo janë shumë flokë. Ta e më gjinoni. Nuk e dje i pinë ku tjetër, nuk e di që fa zhidit më nxerë për këtë. Pra mo në bjenë shumë flokë. Nuk kem të venos pudër. Unë të një, po si dil pa pudër, dal pa pudër. Ta më këtë zek dal, dal bilës shpesh herë. Sëpse, jishtë të zetës më të dore veç kur nësë të dal për kafe. Së për në i rast. Edhe kur dal për kafe veç lu i sytë, shumicën e rastëve edhe bustë. Edhe kja është marru. Përdoj këtë zakonisht. Kam edhe produkte tjera. Por thjesht nuk kam neva të hitë lihem. Tjerë sa shkurdej në supermarket, besoj. Okej. Kjo e vëngë. Vezdeni të jetë në sile. Ma mje, të jë punë. Të regohet pak. Në këtë poshtë. Okej, nëse në është të nuk dukëm si e marë që atë bëhë kemë kënë sile, por ama nuk kam marë shumë dhe shdo që di që më një mëni kjo, në dukët ma mje, okej, dhe t'jem bëhë shumë vëngë. Edhe, unë nga vezë të bërë në vërë, të hapi dhije me tërë. Kjo të mos më sëni që jam e vetëme që hapi një gjëmë. Oke, bëna ku që kërët si gjoko. Kena një problem se në janë hejtë maskët rukës ashtë. Të shë delë si së rrëtë në punë, të shërë njërë dhe të në që nga kjo. Që të pesë më këtje në telefon. Që më shku po. Kësa baja është në punë. Nuk pujta më shku në zditë më së vërën, si zakone shku në se bajnë punë, që se bajnë në është të vjenë vërë pa. Edhe... Okej. Sa është përshkaj vetëm. Ta kuj. Kuj që ka me kuj, me ble që ka me ble. Edhe atëherë, thash, më zdite në kërën gjahë, atëherë dhe në sabahin. Okej, u bë gati së rratin. Pejt një tash, se kam njëdhë këtë kamerë, uzut, uzut. Okej, duke më shumë keqë, pejt jo të regoj edhe outfit-e. Outfit of the day, kam vështisht një fustan, si që shifni. Të duket bebe, si sa duket për nëse. Edhe... It's me. Ke bebe, sa... Si që shifni, bebe është halon në më tjafsh. E disa dit, të hëna pak baj 20, për 3-4 dit, pësaj. Edhe... Jupi! Kjo është Hilda. Tada! Nëse, të ashtë dhe. Bëllë bënë video. Të shifën a kur dhe ma supermarketet, kur të kuj pun, pej supermarketet edhe atër të bëjmë supermarket haul, edhe shifën a, bye!
Okej, tash nuk ka shumë qerra prej shpijet. Nuk ka shumë qerra prej supermarketit. E dhe thosh, o qerra, t'ju të rëgjë se qa bleva. Këtu kina dhe turkun që kam blitë të turku. Sepse këtu në Francë, ose tonë, përsa dhjën shumicën e vendeve në Europë, jashtë, ka një dyqen që quhet Turku, që ka gjana si në Shqipni. Edhe kështu që shkej e blesh për shkej atë. Kështu që le të vazhdojmë. Le të vazhdojmë një me Turku, sepse ka ma pak gjana. Në të shqipet. Kam një të fatës, a? Ka hipo këtë zikë. Kam dhe pjeshka. I gjitha dhe hajti më nëra. Këto ka dhe dyqan një supermarketi normal, ka ku më këso pjeshka, se s'po më kujtote, po si është hajti gjitha, hajto dhe i pasha të i nëra. Qep, sepse një supermarket normal i harrova më i morë. Ka marrë dhe një lasë për e piva rukë, si shifet. Dhe ha nuk është. Djallë të ustash. Djallës, sepse në dyqani normali këto nuk ka djallës të aman me shije të aman. Ku dyonë së më të qurta salam në është, apo qoft, që disë me ufa, një ta janë. Si salam. Edhe me që ishën katër copë, edhe si lirë. Okej, mora. Edhe dy salam në postash. Po, ka marrë me këta. Këta moqët. Këse kam qefë mi hongër gjithë ditë në odje. Këta të se ishit. Edhe amit qërshjet, sepse unë e duf shumë amitën e qërshjet, se dhe përësit sepse dyqane normale këto nuk ka amit e qërshjet. Edhe dëtyrëm gjithmonë me marrë këto. Po dohan ishin të turko, ti shtim pak manina t'i spostojnë. O, përna. O, ka spostojnë. Ashtë dhe me supermarket. Leta, higjenike, leta, banjot, unë o me thonë disi hensi, buke po. Buk që pjeket, buk që pjeket, edhe buk që pjeket. Banane. Pije, është si puna pije energjike, si puna ku të di. Vaj! Prap morto. Kam kutohet gashme që skuqen, sepse oni përdori dy dhojsh, dhe hanë që skuqen që baj për supë. Kur ta që i bëjë për sukë, normali me që janë të kështo pa qërush me tje, këte i marrë të gaqme, sepse kur du me i skuqë, ti ishtë i skuqë që si i me qëru. Një gec. Majonez. Edhe keqap. Dhe se hapa. Bastan. Pela prap të kjo qanta. Kola. Amit prap. Sepse këtë kote funi shumë amit të jena të blej. Filet të pullet. Edhe kjo ishte të kjo që i thonjë Turkot, kjo është të gjokë Kosovet, sepse nuk e disha që e kisha t'jen fun kajt. Kore që qkretat janë shkri, tiri kosa frutash.
Виз. Këpka ka shkri hap, vitam për më lytë buken. Kja është si punxalpi. Kja ka hapiles. O zot. Buk tostet. Kos. Kos bag. Edhe një remel, si që patë, sepse kjo është shumë e mirë. E kam gjithë atë të supermarketi, e kam gjithë me ullje shmimit. Njëherë kam marrë për me bë provë. Edhe më pëlqej shumë, e ishte shumë e mirë, sepse ishte edhe volum, tjetë volum që pikëve, plus ishte edhe waterproof. Edhe thash pëse jo mësa bëjë provë, edhe këtë. Edhe ujë, sepse ujë s'më të kapi. Për një dy të gëllë ujë. Edhe si që thash edhe ujën. Sepse s'më të kapi ujën. Ta shtetë vazhdojmë sistemojmë tonë këtë rëmujën. Ti vemi për venit veta. Edhe atje më si ti bëjë të gjënë. Të bëjë edhe më hangër. Sepse edhe pak gjenë sa bëjë për punit edhe nuk kam bëjë ku gjo. Edhe shifëna. Që që letë vazhdojmë. Pa hupë ko. Okej. Dohan. Ka ishte djetë dhe e parë. Edhe ta shtetë bjën shi. Dohan. Këtë dhëtë më në zritën. Oke, si që shifëni thjeshtë jam veshë, sepse ishte të bëtë gjitha video në TikTok, nësë nuk në ke follow në TikTok, ose në Instagram. Pse more njerës, një follow ashtë. Një follow ashtë, nuk ju kushtan edhe shumë. Asë nuk hargjoni, ose me bëtë subscribe për shamu. Asë nuk në të hargjoni. Asë nuk pagu një kur gjo, asë gjathjesht juve ju një mund që më joar një uftime që ne kur helim video të reja. Kaq! Sepse, në është ta e di që pëse video tona mund t'jen nuk mund t'ju pëlqen njuve ose di qa. Thjesht shifëni, ka më shumë gjanët po kam rapa. Ju nuk e di një këtë gjo, po thjesht bani subscribe dhe shifëni. Okej, nuk kam bërë më hangë hala, jupi! Bravo. Kripo. Një sekund pas. Opala. Oke. Si që për të thërë, nuk kam bërë hala më hangrë. Parë punës. E dita punës. Po vjen shi me bubullima. Edhe ta shtetë të ndruhen pak sa, edhe atë ja për ju vire të telefonin edhe unë vazhde ja bëj pilafin. Të të piti e sa bëhin, nëse ka vë njësë për ju. Edhe atë ja shofin, flasin. Pa që... Kusha pilafin. Kusha e kurva. Dhe që përësën që shia, e ke që nuk do t'i mesin. Oke. Ka mbaj qikë si shumë. Qikë. Ta me në pëtuje. Edhe jashtë përbje shumë shi. Mje shi për shumë. Ka mbaj qikë si shumë pilaf. Unë të është të me bërë pësë shënga. Të një këllëm, këllëgë. Një kile, një këgë, kile po. I bin me kem pakurë, ndë ishte me bërë gjithë, së mund me bërë në krejtë e kati. Pas 250 gram si lafën ta. Mos më pysë një si e bëj pilafë, së në zdi me bërë pilafë. Po në vëqë shadu rekomendime si si e bërë një pilafën. Sepse për tjetë për mund e me... Oke, që të qitash për shumë. Duke të dhjeta. Pëse u kap ka shpejt? Oke, se ti që atë dërë të levë shpejt. Shush. Letë shpesim që dalë një mi hëllën kryp. Kryp i hëllë i sot a shofë. Hëllë i fitëse. I hëllë dhe i erëza. Në të njërë që a kja marë, po jep, i hëllë dhe i erëza. Dhe geta që shithojnë. Oke. Dhe që pësojnë që kjo nuk është nuk kapë. Pësojnë. Edhe.
Let's wait for the wind. Кя капаку. Си че Саш, та ще от му пит да идбогат. Я ще побиеши. Побиеши. Са бой скоро на лёле, пса ще идт по-лайтона. Еда та ще идт присим са богин. Давай пак телефонен крики. Йоп, та ще присим са богин. Еда шифе на мавон. Бай! Кя ще дита дит вас влогот. Диги дит вас влогот. Edhe deshta me thonë që ka që ishte edhe vlogu jon. Kja ishte edhe një ditë me mu, një ditë të ditën shpi vetëm. Edhe shpresoj ju kënë pëlqy. Për ma shumë bani subscribe edhe like saj videos. Më saroni në balë follow në Instagram, sepse shumë shpejt ka marrë edhe vlogu për gjinin e bebit. Edhe në bani edhe follow në Instagram, sepse atë hedhe me edhe shumë foto. Edhe vjeni atëherë të njoftum se sa herë ne të hedhim video dhe bani pjesë videove tona, sepse përderisa e kena hap, ju vëj do në mjë të regu se si është ki ditë me ne, një jetë me ne. Edhe shpresoj t'ju kemë pëlqy sa më shumë. Nëse ju ka pëlqy, atë lëni një like, bani edhe subscribe edhe një komentë atë. Për çfarë lloj video është dhe një me pa dhe që da dhe shifë në videon e radhës.